Nemen Tatit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Zoti qoft me ju. Vazhdemota ti pranojmë katet tona që të mund t'i kremtojmë denjësisht misteret e shenjta të pranisë e Krishtit në mesin tonë. Gëzohemi sot zbashku me ju dhe me kishën për këtë hirë të cilën Zoti po na jep që prapë mastikohet e gjatë të bashkohemi në kishë. Këtu, për me e taku Zotin, për me e marrë në veti dhe për me e bajt aty ku ne jetojmë. Ende është një periudhë e vështirë, sidomos për ata të cilët kanë humbur të dashurit e tyre, kanë humbur punën, janë rrezikue, kanë mbetur në vështirësi. Por jeta vazhdon dhe ne duhet t'i japim kuptim. Prandaj të bashkuam me shpirtin e Zotit, ta lutemi për bekimin e tij dhe ta lutemi që të na bekojë, të jetë afër nesh në rrugtimin ton tokësor dhe mos të ndodhë ma që kur në jetën tonë të përjetojmë situatat e tila me të cilat ndahemi prej miqve, ndahemi prej pranisë të tyre, prej punës, prej rrugës, prej jetë për dishmërisë e jetës. Dhe duke e vazhdu këtë mesh, juftoj të gjithve që në këto momente dhe besoj se gjithë ju e keni përjetu se çka ka vlerë në jetën e njeriu. Vlerësojeni Zotin, të mirat, njëri tjetrin, familjen, punën, rrethin dhe pasurojnë e jetën e ju me veprat e tila, të cilat nesër dhe përherë kanë me i pëlqy Zotit. Gjatë kësaj meshe, do të lusmi Zotin përveç njetet të se cilit prejush me cilat keni arë mesh dhe juve të cilat na përcjellin në këto moment me anë të mjeteve të komunikimit. Do të lutmi edhe për shpirtin e Nuhe Balabani që e ka dhënë Diana, për shpirtin e Prena Zefit që e ka dhënë Lurdja në 25 vjetorin e vdekjes së saj, dhe për shpirtin e Palina Gjokaj për Vorfit që e ka dhënë Zefi dhe familja, të cilën para disa muaj e kemi vorros dhe jemi përshëndet me të, dhe tashti për të tretë shpresojmë se janë në jetën e pasosur dhe na ndihmojnë me lutjet e tyre. Të pendohemi para Zotit. Po e rfehem, hyu të gjithë pushteqë, dhe juve o vëllezër e motra, se kam katnuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhin fajin tim, prandaj po i porositëm së lumës Mari gjithmon virgjër, të gjithë engjive, shenjtërve, dhe juve o vëllezër e motra që diluteni për mua Zotit hyu tonë. Hyi gjithë pushteqëm, pastë mëshirë për ne, na i falë të mëkatet tona dhe na përcjellët në jetën e pasosën. Amen. O Zot, ki më shirë, si qjellore e paq njerëzve volnet mirë mbi tok ne po të lëvdojm po të bekojm
Pote adhurojm, pote madhërojm, pote falënderojm, për lavdin të ndet pa kufim. Zotim breqjellor, hyat i gjith pushtetshëm, Zot, biri një lindur, Jesu Krisht, Zot i qenë që i kyhit, biri i ati, ti që shni më katet e botës, kim shirë për ne, sepse ti vetëm je shëjtim, ti vetëm Zotim, ti vetëm gjithë i lartë, o Jezu Krisht, së bashku me shpirtin shëjt, në lumturin e hyjtat. Të lutemi, o hy i gjithë pushtetshëm, bejti kremtojmë këtë ditë me një zel të flakt, në nder të Zotrisë ngjallur, që ngjarje që po përkujtojmë të ndikojnë veprat tona, në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretron e bashkim e shpirtin shenjtë hy, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lexim prej veprave të apostujve. Në ato ditë, Filipi zbriti në një qytet të Samarisë dhe filloi të predikoi mesin. Turmat u avinin veshin me kujdes mësimeve të Filipit, sepse i dëgjonin dhe i shikonin shenjat e mrekullueshme që bënte. E një mend, prej shumë të djadhosurish, dilnin shpirtrat e ndytë, duke bërtitur me zë të madhë. Shëroheshin shumë të paralizuar e të qalë, dhe u bë gëzim i madh në atë qytet. Kur apostuj dëgjua në Jeruzalem se Samaria kishte pranuar fjalën e hyjit, i dërguan atje Pietrin e Gjonin. Këta zbriten atje, u lutën për ta që ta merrin shpirtin shenjt, sepse ende nuk ishte zbritur mbi asnjërin ndër ta. Ata vetëm ishin pagëzuar në emër të Jezusit Zot. Atëherë vunduar të mbi ta dhe ata morën shpirtin shenjt, fjala e Zotit. Veprat e Zotit janë të mëlla. Mbar toka leti brohorit hyjit, këndoni lavdi së emrit të ti. Lartësojeni lavdin e ti të pamas. Thuani hyjit, sa të mrekullueshme janë veprat e tua. Veprat e Zotit janë të mëlla. Letë të adhëroj mbar toka e letë të këndoj. Letë ja thot këngës për ndër të emrit tënd. E ani e shikoni veprat e hyjit,
bëri mrekulli shtanguese mes bizve të njerëzve. Veprat e Zotit janë të mëlla. Ai e shndëroi detin në tërëk, këmbë kaluan lumin, për këtë galdoi me gëzim, ai sundon për amshim me pushtetin e vet. Veprat e Zotit janë të mëlla. I ani dëgjoni të gjithë ju që druani hyjin, do t'ju tregoj çka i bëri shpirtit tim, qoftë bekuar hyji, që s'maholi posh lutjen time, e nuk ma mohoj mëshiren e vetë. Veprat e Zotit janë të mëlla. Lexim prej letrës së parë të Shën Pjetrit Apostol. Fort të dashur, adhuroni me shenjë të ri në zemrët tuaja Krishtin Zot. Jini gjithmonë të gatshëm të jepni përgjigje gjithë se cili që prej jush kërkon arsye në shpresës që është në ju, por me butësi dhe nderimin e duhur, me ndërgjegje të mirë, në mënyrë që ata që flasin keq për jetën tuaj në Krishtin, shina atë pikë në të cilën juve ju shpifin, të mbesin të turpëruar. Për një mend, është më mirë të hiqni keq, nësë është vullnesa e hyjit, duke bërë mirë se duke bërë keq. E një mend, edhe Krishti një herë vdiq për mëkatet tona, i drejti për të pa drejte do t'ju shpjente të hyji, një mend i vrarë në trup, por i ngjadhur më anë të shpirtit, fjala e Zotit. Nëse me do kush me do, aj do të mambaj fjallën, thot Zoti, atim do të duaj e te kaj do të banohoj. Aleluja, aleluja, aleluja. Zoti qoft me ju, ledzimi i unë gjithi qajci pashoni, lumëturi të qovë. Në atë ku, Jezus ju tha në nxënësve të vetë, nëse me doni, do t'i mbani urdhërimet e mija, edhe unë do t'i lutem Atit, e ai do t'i jap një mbrojtës tjetër, që të jetë me ju për gjithmonë, shpirtin e së vërtetës, që bota s'mund t'a marrë, sepse nuk e sheh, as nuk e njeh. Ju e njihni sepse ai banon në ju e është në ju. Nuk do t'ju lë bonjak, do të vi tek ju. Edhe pak kohë e bota nuk do të më shoh më, dërsa ju do të më shihni, sepse unë jetoj dhe ju do të jetoni. Atë ditë do t'a kuptoni se unë jam në Atin tim, ju në mua e unë në ju. Kush i ka urdhërimet e mia dhe i mban, ai më do. Dhe atë që më do mua, do ta duaj edhe Ati im, dhe unë do ta dua dhe do t'i dëftohem. Fjala e Zotit, lavdi ti, o kjo flevdua Jezu Krishti. Dashëm dhe zënë motra, gëzohem sot zbashku me ju, që po e rifilojmë edhe njëherë mas një kohë, e cila ndoshta në sytë njërzor nuk duke të gjatë, por besoj se neve na u ka dukë shumë, dhe kemi pas mundësi që se cili shpresoj në jetën e vetë, që të mendoj pak mbi vetën, mbi familjen, mbi vlerat, mbi gjanat e cilat duhet t'i kushtoj më shumë rëndësi. Dhe nuk dyshoj se zbashko dhe jemi lutë gjatë kësaj kohë dhe jemi bashku në mënyrë shpirtënore për ta lutë Zotin
që të na rujt, na mbroj dhe të na shliroj nga kjo e keqe. Zbashku që aty në kove kemi lutë Zotin edhe për viktimat, për familjet e tyre, për atate cilët kanë qenë në shërbim, për gjitha ta njerës e cilët kanë pas vështirësinat të ndryshme, që ofshin ato familjare të dhunës, pastaj të humbjes e punës, të vështirësive, të natyrave të ndryshme, dhe zbashku jemi mundue që jo vetëm të lusim, por edhe të meditojmë dhe të shofmi se çka mundemi ne në jetën tonë të arshmet të përmisojmë. Gjeja e parë që sot mund të theme juve është mesha. Besoj që shumë në raport me ju që kam bisedu gjatë kësaj kohë, keni vujtur se s'keni mund të veni në kishë, në meshë. Dhe keni mund të përjetoni gjithë më shumë se çka do thot mesha dhe bashkësia për të krishtenin. Dhe duke e përjetu këtë kohë, jemi këthy dhe kemi shku në kohrat e vjetra, kur të krishterët e parë, duke mos pas mundësi që të bashkohu në kisha, kështu për me levdu Zotin, kanë hy nër tokë, nër dhe, duke ndërtu katakombe, duke ndërtu qytete dhe tunele nër dhe me ka 20-30-50 km, e duke jetu vetëm për të ataku Krishtin, vetëm për të mbajt gjallë fen dhe për të leju hyjn të hyjn e jetën e tyre. E kemi përjetu pastaj edhe të krishterët e sodit të cilët të nane mban botës vritën, u shkatron kishat, nuk lejohet që të bashkohen, nuk kanë liri fetare. Pastaj kemi pas mundësi që të mendojmë edhe për përvojnë që e ka pas popull ynë, posa që në bas pushtimi turk, ku janë shkatru kishat, janë vramë shtaret, janë përzani për zhvit, populli ka mbetur ashtu si krypa e tretur në ujë. Pastaj kemi mund të i përkujtojmë edhe periudhën e ran të komunizmit, i cili po ashtu e ka dëmtu kishën dhe ka pasur rrejtjet e madhe ndaj saj. Dhe ne kemi mundur që spako në këtë periudhë me një mënyrë krejtësisht tjetër, po të mendojmë se cilat kanë qenë vështirësinat e të krishterëve dhe dashuria e tyre ndaj kishës dhe Zotit. Dhe lusmi Zotin në gjatë kësaj meshe bashkë me juve, që mos na mungoj ma kur, që meshen, kishen, takimin me të, dhe të nashliroj nga çdo e keqe. Të nxitur nga ungjilli i sodit dhe i këtyne kohëve, vllazën e motra, njeriu jeton me dashni prej momentit parë vdekje të jetës së vetë deri në ditën e fundit të vdekjes. Gjithçka që është e vlefshme në jetën e tij është dashnia. Dashnia që ai e ka vënë në punë, në jetë, në veprimtarinë e vet. Se cila vepër e jonja e jetës tonë ka vlerë atë sa kemi vënë dashni aty. Nëse kemi vënë dashni më shumë, ka vlerë më shumë. Nëse kemi vënë dashni më pak, ka vlerë më pak. Do të mendojmë së bashku ku kemi qitë ne pikat e dashnisë e jetës tonë, në cilat vepra dhe në cilën momentet e jetës. Njeriu i dashur nga të tjerët, edhe kur është i dashur nga të tjerët, kur tjerët e dun, ai e njën vetën të fortë, njën vetën të mbrojtur, të pranum, por edhe ai duke i dashur të tjerët, e ndin vetën se është pjesë e bashkësisë, se është pjesë e diçkaje më e madhja se sa vetvetja. Edhe atyre e qet edhe aftësitë e veta, jetën e vetë ofron për të mirën e të tjerëve. Pra dashnia gjithmonë në nxit që ne dalmi për vetës, pra të mendojmë për tjetrin, t'i ofrojmë tjetrin. Dhe ka këtu vite, ta quaj pej që jam unë këtu me ju, çdo të diele, spaku gjithmonë e kam përsërit këtë, që të dalmi për vetës. Ajo është dashni. Pastaj, dashnia nuk mund edhe nuk guxon kur me mbetë mbyllën në zemër. Se des, nëse dashnin e majna për vete e vdes, nëse dashnia nuk është frytëdhënëse, nuk vepron, nuk shtohet, atë nuk ka kuptim. Pastaj, ajo e përshkon për dëshmërinë tonë. Dashnia që njeriu bart në vete, apo që aja ka në vete, ta na e nxit njeriu me veprue, me ba vepra, me bashkëpunue, me dhanë vetën për të mirën e tjetrit. Dashnia e tillë, pastaj edhe na drejton edhe na dërgon te Zoti, i cili Zot shfaqet pikrisht në këta që e thane unë gjilë në konsideratën se qëfar dashnije kemi na ndaj urnimeve të tija. Pra sa e dojmë në Zotin,
shifët në atë se sa ne i mbajmë urnimet e tija. Dhe nëse e mërë një pak më thellë këtë mendim timin, pra ne nuk kemi nevojt të flasmi dhe të themi unë e du Zotin, unë jam katolik, unë e kalli qirin, unë e lusë këto, qësë kine me folë? Sepse, pra, ajo sa ti i mbajmë urnimet e Zotit tregon vetë. Pra dashnia është diçka konkrete që ne e bajmi. Ne e dim kush na dën. Kush na dën që na dën, kush na dën për të na dashur të mirën, kush na dën për të na dashur të keqen, kush na dën për interes. Sepse e vremim bazë të momenteve të jetës dhe të rrethanave të jetës. Pra te Zoti thot, kush më dën, i mban urnimet e mia. Pik. Nuk ka këtu filozofi, nuk ka arsye tim dhe shpjegim, por vetëm veprim. Prandaj ne kemi këtë momentin që ta pysmi vetën në këtë momente, se sa unë i mbaj urnimet e Zotit, ose me fjalë tjera, sa unë e du Zotit. Dashnia gjithashtu shfaqet kur ne bajmë drejtësi, kur ne respektojmë jetën, kur ne në veprimet tona mundohemi me pajtu vetën, popujt dhe me bë paqe. Aty ku ka paqe, kur ne veprojmë për paqe, atyre dashnia është vepruese. Dhe pasojat e dashnisë dhe rrjedhojat e dashnisë është që ajo na dërgon të Zoti, që të mund pastaj të marrmi prej tij pikërisht atë dashninë e përjetshme dhe të pakufi. Vllazën e motra, shpeshherë në veprimet e tona të jetës tonë, dashnia na nxit që ne të punojmë, mandje edhe të kemi mund të mundohemi. Puna dhe mundi duken se shpesh kërkojnë shumë nga njeriu, dhe te i kalojnë forcën dhe fuqinë e ti. Njeriu e shef dobësitë e veta, e shef se ka dëshirë me hjek dorë, shpesherë nga këto gjana. Por, kur puna dhe mundi janë pikrisht i rrëdhojë dashnis, bahën prej dashnis, atyre i japin eksistencës tonë një fry matë thellë, edhe e vendosin jetën tonë një kontekst matë gjanë, dhe e bajnë ato matë rëndësishëm, edhe shumë të rëndësishme, jo vetëm për tokë, por naturisht nesër edhe për qiell. Me sa duket, gjanat e vogla fitojnë kuptim kur ato janë rezultati i dashnisë për Zotin. Pra, sepse ne shpeshherë themi jo, nuk i bëjnë këtë gjanë, se s'ashtë kur gjanë. Nuk ka në këtë botë gjanë, s'ashtë kur gjanë. Gjdo gjanë është diçka. Dhe Krishti thëtë, për me vërtetu këtë që apo e themë, gjdo vepër e mirë, qoftë edhe ajo që na e bëjmë pa mendu me Zotin, ashtë e lidhur me dashnin që e kemi në vete që në Zotin. Edhe nëse një got ujë ja keni dhanë një në pinzanzëve ma të vëgjën pinzanzëve të mi, pra ma keni dhanë muën, një got ujë. Nuk besoj që dikush njëtën juvë muni me logarit një got ujë, me ta lypë dikush. Zbesoj që e qëtë një në liber atë të qëshët bërgjë. Okay? Pra, shifëni, sepse ne jemi të primë për ba veprat, kemi dëshime ba veprat maja, për veprat maja duhet bëgë i mu pregadit, e kështu me rrallë. Përse veprat e vogla jenë të dashnis, nuk me ndohën, ipën më njëherë dhe japin kuptim jetës dhe ne të regojnë pasaj se sajtë dhe imzatë. Dhe gjdo vepr pra dashnis, dhe ne e pysmi vetën, qëfar do të mbetet nga kjo botë? Qëfar do të mbetet nga jeta e se cilit prej nesh? Nëse nesër do të amarmi një liber për ta shkru jetën e se cilit prej nesh. Shka ka me mbetë në këtë dunja prej jetës tonë? Sa jemi lodhë në punë, nuk e di kërkush, është na e di. Okay? Sa ki hargju fuqi në punë, nuk e di kërkush, e din vetëm ti. Sa ka ki fitue, nuk e di kërkush, e di vetëm ti. Sa ki fitue, halo ma shumë, nuk e di kërkush, e di vetëm ti. Okay? Sa ki dhënë ti, a me djathë me shmajt, nuk e di kërkush, e din vetëm ti. Këto për e them Zoti. Për çka do të shkruhet në librin e jetës tonë? Ato gjanat e cilat kanë lanë gjurëm në jetën e tjetër, thojnë, aha, ka qeni mirë, se ka bëshesh, ka folë, ka ndihmue, ka ardhë. Ne shpeshere kemi traditën tonë me shku me pae, kur dikush vdes, në të pame, o shumë punë e mirë. Edhe unë ndëgjoj besimtarët tanë që cilë dhe thojnë shpesh, Zotni, te ky du të me shku me pa kur të desin dikush i familjes, se ky gjithkun shkon me pa. Kurse të dikush për fatë kesh të ja, ve kësë ka shku kur kënë, të kësë vën me shku. E? Pra, njëtën tunë,
ne do të nëmbesin vepët të cilat i bajmë me dashni, të cilat lanë gjurëm që kanë me qenë të vleshme para Zotë. Pastaj, pyetja është çka do të mbetet nga bota jonë, veprat e dashnisë. Është vërtet që ne besojmë se mund të jetojmë edhe të ringjallemi falë dashnisë Zotit. Me gjithë shka që ka egzistu falë kësaj dashnije, që nuk ka qene knaqër, të mbetet ndjenjë, kontakt, mardhanin, gjarje, gjanat. Dashnia nuk është e knaqër me këtë gjana. Kur të ngjallemi, e gjithë bota do të ngjallet me ne. Një botë e krijuar nga dashnia është botë e përgjegjshme, do të jetë madhështore, do të jetë një tokë e re, të cilën kemi të drejtë ta quajmë edhe qielli i ri. Vllazër e motra, në jetën e përditshme të ekzistencës tonë, edhe për disa vjetë, mbas edhe vetëm për disa muaj, apostujt kanë qenë të vendosur dhe kanë pas një marrëdhënie të fortë me Krishtin. Ata nuk kanë mund të me menu jetën e vetë pa Krishtin. Ai ka dhënë, Krishti ka dhënë jetës e tyne pasuri dhe kuptim. Ai u ka dhënë shpresë, i ka përfitu për vete, edhe i ka ba që gjanat që ata i bajnë të jenë të rëndësishme në sytë të Zotit dhe të botës. Apostujt nuk e kanë kuptu gjithmonë Krishtin, por e kanë kuptu se Krishti është njëni për tyne, edhe ai mund të ishte sepse ata e dëgjonin dhe i përkisnin e ati. Tani, në atë sallën e darkës e mrame, dëgjojmë Krishtin duke folur, duke thënë që unë du të shkoj, si që ndëgjum në ngjillë, duhet të shkoj. Pra, në jetën tonë të përditshme, të ekzistencës tonë, nuk e kemi gjithmonë të praneshëm ne arsyen e gëzimit edhe arsyen e shpresës. Sepse ajo që vjen apo që do të ndodhë, është e nevojshme të jetohet duke drejtu shikimin tonë ka zemra e Krishtit, i cili disa herë na ka përsërit dhe na ka thanë, nëse me dëni, do t'i mbani urnimet e mija, nëse me dëni, mos e arroni sot këtë shprehje të Krishtit, dhe është mjaftueshme ta bartni me vete në shtëpi. Krishti na përsërit disa herë, nëse me dëni. Pastaj bëni një presë, ju qitë një shkadush më sërëra. Nëse më dëni, do të apushtoni botën. Nëse më dëni, do t'jeni të lumtur. Nëse më dëni, do t'jam me ju. Nëse më dëni, do t'jeni me mu. Nëse më dëni, nuk do t'keni frikë. Pse jemi frigu na disa besimtarët e tanë këtë kohën e pandemisë, ja zakoni shumë janë tutë. A e dini pse? Sëpse kërë kanë fillu me menu për jetën e tyne, kanë pa shumë bira, të keqë shprazdë. Ta na ku, ku, me, bëve më kapë, mu, dhe, ka shka bëjnë. Normal. Regu? Nëse me dali, qa frigohemi? Nëse jeni me muë, kujna keni mu frigu? Kena me dek, kur kush s'ka metë në këtë dynja, kejtë kanë dek. Nëse me dali, qëndranin dashnin time, mos u frigohemi. Gjdo gjatë tjetër do t'u jipët. Nëse me dali, e gjithë varet nga kjo nëse, dhe si të qofë me dasht, është ajo që pikrisht na mas fështiri e bajna, sepse na mbizotron forca egoizmit dhe krenaris. E dimi këtë një, jo, unë nuk shkoj me këta njerëz. Jo, kësë është kategorie jemi, a kategorie kujt i di? Krejt jemi kategorie njëjtë, të kryum ftyrën e Zotit dhe e bajmë shpirtin e pavdekshëm të ti, cilin një ditë ka më këthyte aj. Krejt jemi kategorie njëjtë. Krejt njerëzit janë prodhuar për të njëjtit material. Harrojeni se jeti diçka më i mirë se tjetri, vetëm se ke mundësi që ta mbush jetën, okay, dhe ta pasurosh më shumë, bazë të mundësive të cilat u kanë dhënë në jetë. Nëse më doni. Pra, nuk guxojmë të na mbizotroj forca egoizmit edhe krenaris, ta hajmë veten, ti harrojmë të tjerët. Shpesh ne jemi viktima të egoizmit tonë, më katnojmë kundër Zotit edhe kundër vëllezërve. Dashnia plagosit dhe atyre bahët nga gjitha të mbeturinet tona ose prishet tona avarit vinë. Shpërthen gjithka, gjithkon. Sa herë ne e logarismi mirë të dhe jemi të gatshëm të duam vetëm deri në një pikë të caktum. Vetëm nëse shofmi një dobi praktike, një rezultat efektiv, me pak fjalë, vetëm nëse në fund mund të kemi disa përfitime. Sa herë e bëmi këtë punë dhe duam? Dashuria vetë në lirinë e saj të plotë është gjithmonë përparësia më e madhe që njeriu e ka.
vetëm ai që din me dasht, jeton vërtet. Kush nuk din me dasht, ai veç është i dekt. Është në vdekje. Atëherë zbulohet sekreti i gëzimit. Me jetu pashk, dhe me thanë, dit për dit të rizbulosh se jemi të thirër në dashni me Krishtin Zotin dhe në bashkim me bashkësinë me vlezrit. Me gjithë se jemi të dobë dhe shpesher të thyër, jemi të gritsmuar nga shumë shqetësime dhe vujtje, lazën e motra mos ta humbi kur dëshirën për qenë dëshmitar të dashnis. Gjdo dit të lusmi Zotin, madhëro Zot që t'jem arsye ngushëllimi për vlezrit e mi, veçanërisht për ata të trishtuar dhe të prekurit. Madhëro sot bëhem një rreze drite e cila shkëlqen në shtegun e atyre që nuk e njohin bukurinë e jetës. Çdo ditë mund të themi, sot janë Pashkët. Ose çdo të dielë, a des pak ose çdo ditë nuk kemi dëshirë. Sepse e dimi kur janë Pashkët çka bëmi. Këtë familje jemi bashkë, gëzohemi, i majmë traditat tona, këtë vim në kishë. Kur kalon Pashkë tana për një vjetë, çdo e dielë, çdo ditë një jetën tanë është Pashkë. Mos e harro këtë. Dhe po e lutemi Zotin që pikrisht çdo mëngjes mund të nisim në rrugtim të drejtuar nga shpirti dashnis, edhe atëherë asgjë nuk mund të na marrë këtë gëzim. Madje edhe dhimbja dhe vdekja nëse vinë si ngjarje dhe rrjedhoje dashnis, si ngjarje dhe rrjedhoje pashve, bahen ndim dhe te kalim për me hy në jetën e re dhe të përhershme. Pataj sot po e lusmi Zotin në emër të juvin, që Zot Jezus, ne besojmë se ti na don dhe edhe na duam me dasht. Po të lutemi na jep shpirtin e së vërtetës për të na bërë kuptojmë dhe të zbatojmë të gjitha fjalët e tua të jetës. Ato që i ke tërhequr për ne nga zemra e Atit të përjetshëm. Ti je gjithmonë me ne dhe nuk na le jetim. Nuk na le bonjak. Edhe ne duam të qëndrojmë me ty. Po të lutemi mbështete dhe rritë në ne këtë dëshirë. Lutu prapë për ne, pranë Atit, të na dërgoj ngushëllusin tjetër. Ata që na mbron nga e keqja dhe që na ban të kujtojmë se sa jemi të dashër pa kufi prej teje. Kështu do të arrijm të e vërteta e plot, të e ambëlsia e bashkësis dhe në sigurinë e paqes. Dhe bota duke na pa do të di se ju e dëni Atin duke e ban vëllnesën e ti, dhe që pikrisht kjo dashni dhe ta shpëtoj botën. Amen. Kjo flerdu Jezu Krishtin. Besojnë një hyjtë të vetëm. Kriusin e qilët e dhe tokës, të gjitha sendeve që shien e që nuk shien, edhe në një zotë të vetëm, Jezu Krishtin, një të vetëmin birin e kjurë, të lindur prej Atit para të gjithë shekujve. Hyo prej kjo, dritë prej dritës, hyo i vërtet prej kjo të vërtet. Të lindur, jo të kryuar, të një qajt me Atin, në përmjet të cilit u kryuan të gjitha sende. Ai që për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë, zbriti pej qiellit, e u mishnua për vërtyt të shpirtit shenjtë, në krahënorin e Virgjërës Mari, e o ban njëri, dhe u krytëzua për nejnë në poncin Pilat, pësoj dhe u varos, dhe u ngjall të tretën ditë si pas shkrimeve, e u ngrit në qiell, dhe rrinë të djathën e Atit, dhe përsëri do të vi me lavdi, për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, e mbretëria e ti nuk do të ketë mbarim, edhe në shpirtin shenjt, që Zot dhe jetë dhënës, që rrjedh prej Atit e prej birit, dhe se bashku me Atin e me birit, adhërohet e lavdërohet, që foni me anën e profetve, edhe në një kishë të vetme, shenjtë, katolike dhe apostolike, dëshmoj një pakëzim të vetëm, për falin e mëkateve, presë në gjadhën e së vdekurve dhe jetën e pasosun. Amen. Vlazën e motra, në këtë gëzim të madhë që na sjellin Pashkët, ti lutemi me fe të gjallë hyjt
i cili i dëgjoj lutjet e për lutjet e birit të vet, që të shikoj me mirësi dhe mbi vogëlsinë e vlerës sonë. Të lutemi duke thënë, o Zot, na dëgjo. O Zot, për baritë e shpirtrave tanë, që të din të odheqin grigjen që a besoj bariu i mirë, të lutemi Zotit. O Zot, për mbar botën që ta gëzoj paqen e vërtet, të dhëruar prej Krishtit, të lutemi Zotit. Për vëllezrit e motrat tanë në vujtje, që trishtimi i tyre të shëndrohet në gëzim, të cilin askus mund të amarë, të lutemi Zotit. Për bashkësin tonë, që me gatishmëri të madhe ta dëshmojnë gjallin e Krishtit, të lutemi Zotit. Ti, o Zot, di gjithçka, ti i sheh nevojat tona, plotësoj dëshirat e atyre që të luten, pranoj kushtet e atyre që besojnë, ne për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Ulemi. Lene vajno soja hamri, krejti thnimin qite ma, nuk e ma pse rinësi, nuk e ma pse qan e fsha. Lutën i vlazën e motra që flija ime dhe juja të dale pëlqyshme para hyjit atit e gjithë pushtetshëm. Zoti e pranoj. Unë griqin të ti, o Zot, lutje tona bashkë me kushtet e flise eukaristike, na pastro në mirësin tënde, që të përgjigjemi sakramenteve të dashnisate, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoft me ju dhe me shpirtin, ti lartësojmë zemrat, i kemi të Zotin. Të falenderojmë Zotin hyjin tonë, është punë e dej dhe e drejt. Për një mend është punë e dej dhe e drejt, është detyre jona dhe burim shëlbimi, të lefdojmë ty o Zot në çdo kohë, por sidomos të madhërojmë me hare në këtë kohë, kur u fliju a Krishti, qenjë i hyni pashkëve. Dhe një mend kjo është qenjë i vërtet, që i shleu më katët e botës, duke vdekur e shkatroj i vdekjen ton, dhe duke unë gjallur, na e përtri u jetën. Dhe pra andaj, njerëzimin e mbar botën galdon me arene plotë e pashkëve, por edhe fuqite e përme dhe pushtetet e në gjëhëlore, e knojnë himnin e lavdisate, duke thëhën pa pushim. Shej, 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 Zoti ky, gjithësisë.
janë plot me lavdin tënde. Hosanna, Hosanna, në lartësit që që vjen emër të Zotit. Hosanna, Hosanna, në lartësit që dhore. Hosanna, me të vërtet je shenjtë o Zot, e borimi çdo shenjtëni. Ty prapo të lutemi shenjtënoj të dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranonte mundimet, mori bukën, të falenderoi e theu, u a dha nxënësve të vet dhe tha: merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pas ju krye dar ka mori edhe kelkun, për sëri të falenderoj, u a dha nxënësve të vet dhe tha: merrni e pini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për të gjithë njerëzit në shpërblim të mëkateve. Bëjni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Duke përkujtuar vdekjen në ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë o Zot bukën e jetës dhe kelkun e shëlbimit, e po të falim nderit që na lejove të qëndrojmë para teje e të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvitni që shpirti shenjtë të na bashkojnë një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të bjenë në mend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anët e botës, për sosën e dashuri bashkë me papën tonë Franën, me i peshvit tanë Kristofin e Dodën dhe me gjithë klerin tënde. Le të bjenë në mend dhe për vllahën tonë Noën, për motrën tonë Prenën dhe për motrën tonë Palinën që e ki thirë nga kjo jetë të ti. Dhe si kurse me pakëzimi ke bashkuar me birin tënd në vdekje, po ashtu bashkoj me të edhe në ngjalljen e ti. Le të bjenë në mend edhe për vëllezrit tanë e motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën e mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bami pjestar në jetën e pasosën, me Marinë Virgjër nanën e Zotit, me Shenjë Jozefin fatin e saj, me shenjtit apostoj e me të gjithë shenjtit që gjithëherë të pëlqyen, që të madhërojmë të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënë. Në për Krishtin, e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shenjt, të qovsh do nderi me lavdihi. Për të gjithë shekuj të shekuj bën. Amen. Të nxitur nga urni shëlbuse dhe si pas mësimit e ti hynor, marrim guxim të themi: Ati ynë,
që je në qirë, u shëjt në ofte mjë, artë mbretnia jote, u bavë vullnesa jote, si në qirë lashtu në tokë, buken tonë të përdishme, na i e pësot, na i falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në letë të bim në kundim. Në lira, po të lutemi, o Zot, për të gjitha të këqijave, dhe për mirësin të ndëna je paqën e ditë tona. E në sajet të mëshirës sate do të liromi për gjithmon për mkatit, e do të jemi të sigurt për çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbusit ton, Jezu Krishtit. Ti, o Zot, ti e gjithë pushtet. O Zot Jezu Krisht, ju ke thënë apostujve të tu, po i lë paqen, po i jap paqen time. Mos i shikom katet tona, për fejnë e kishës sate. Jepi asaj si pas vëlletit tënë paqe bashkim, ti që jeton e mbretron në shekuj të shekujve. Paqe e Zot i qovë për herë me ju. Shpirt nishti, apë minjën i thjetit paqen dhe i dhe dëshirojnë paqen. O cenci hi ti cestin me kate e botes ki me shir per ne o cenci Qaj që ishtim kate dhe botës, luma ta që janë të grishur për gostin e qenjit. O Zot. Do të bajnë e dyra e në aty para kamerës, pastaj do të ve që të japë kongimin dhe kongimin e marmin e dorë.
Në fond e kënojmë edhe njëherë të njëtë në kanë, po ne këto se kënojmë, po e kënojmë edhe të kanë. Lazën e mota në fund të meshës, të gjithve ju përshëndes, të ju falenderu për pjesëmarrjen në meshë dhe të ju dëshiru bekimin e Zotit. Ju lutem që gjatë kësaj kohë të jeni kështu të disiplinuar si sot, ju lutem vetëm që të më lajmëroni edhe për meshë të ardhshme që ta di pak a shumë vetëm numrin, sepse ne guxojmë atë jemi 120, tas jemi ka që jesmi bashkëvinë fiks 120, por që ta dim pak a shumë aty të koncentrohemi, pastaj mundemi një pjesë në të shkojmë në karë nëse ka ma shumë dhe një pjesë kënej mrapa, sa do të nuk kemi pas nevoj, por si do koftë. Që ta dini për herat e arshme dhe thot, deri sa nuk marmi informacione tjera, familjarët ulen me një, që jetojnë me një banezë, dhe thot ulen bashkë, nuk ka nevoj me këndam, të tjerët një distancë 2 metra. Fëmija deri në 6 vjetë nuk ka nevoj që të marrin maska, kurse të tjerët duhet. Ne kungim kërë vini munim i hjek maska, dhe thot kërë vini të kungimi, dhe kungimin e merni në dorë. Por ju lusë që të keni kujdes, sepse gjatë gjithë kësaj kohë që kanë ardhë të informacione, kisha kemi pas jashtëzakonisht në shumë fjalë, ose ta quajmë kushtimisht kemi bisedu se si t'i hjek me dhe gjanat e cilat nuk kanë liturgjisë. Sepse kanë lindë ide të ndryshme, me shtin kungimet në kesat plastikës, me prej druna, me shtin mrena si më kontor, të esen nuk shkona, jo, është Krishtin bëndje. Pra, keni kujdes kërë vini ta merë një Krishtin, edhe merë një Krishtin e zemër. Kungimi i pët në dorë, dora mbahët drejt në zemër, ju kam të regu njëherë. Jo, qështu, nuk ju japë më kungimin. Thot, drejt, du të më përqëndru si të marë Krishtin. Krishti është qëllimi kësaj që ne kemi janë kishë. Pëdaj du të japë me edhe në këtë mënyrë rëndësi këty në gjanave. Të ejtën është dita qëllbumit, por do të ju informoj me SMS-i gjithmonë, sot mrami ose nestër, nëse nuk punëni, ajo de facto është nuk punohet ta ditë, po nuk e ditë tash në bazë të këtyre rrethanave, ndoshta dhe kush punon, por nëse jeni dakord, unë mund ta them në mesh njëjtë tentën e shëlbumit të në ora 11:30, 12, nuk ka shtë më rëndësi, por do të mirë një vesh me SMS-a në fund të meshës. Ju falenderoj të gjithëve edhe njëherë, gëzohem që po e rifillojmë prapë mas një kohë ka gjatë takimet tona me mesh, sot jemi lutë edhe për besimtarët tanë të gjitha pjesëve tjera të misionit, të cilët nuk kam mundësi dhe nuk guxoj njëherë televizi, por lutë Zotin që edhe të këtat mund të shkoj shumë shpejt. Shaj përket informacioneve për misionin tonë katolik, ne kemi pas disa besimtarë tanë të infektuar me koronavirusin, atje nga pjesa e Tirolit, por falemderit Zotit kanë kaluë pa pasoja dhe situata është këthy një normalitet. Shaj përket pjesëve tjera nuk kam informacione, s'paku jam konë kontakt, por nuk kam informacione të ndoj infektimi tjetër. Interesi jem ka qenë ma shumë të personat e moshum, ju kërkoj falja atyre të cilët ende si kam thirë telefon, por janë shumë familje dhe nuk kam mundën vërtet të arritë të si cili, por me mendje dhe me zemër jam kanë gjithmonë me ju. Edhe pse e kam kremtu meshën këtu pa juve, besëmni si ju kam pa, gjithmonë ju kam pa këtu të praneshë, okay? Kam mund të komunikoj me si cilin për jush. Dhe falenderojmë Zotin që na ka rujtë neve, dhe ju lusë që ti përmbaheni edhe më tutje këtyne kritereve të cilat na i ka në vend qeveria dhe organet për kace, dhe të luteni, të na bashkoni me lutje që kjo periudhë të kaloj, dhe Zotin mos na sprovoj ma kur me situatet e tile. Qomin kam për të marrë bekimin e Zotin. Të lutemi, o hijgjet po shteqem dhe jam shuar, me në gjallin e Krishtit i na përtrin për jetën e pasosur, shumojnë në e frytet e sakramentit e pashkve, dhe na forcon e sajet e ushimit e shpëtimit ton, në për Krishtin Zotin ton. Amen.
Zoti qoftë me ju. Ju bekoft hyi gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti Shenjt. Mesha u krye shkonin e paq, aleluja, aleluja. Falenderojm hyjun, aleluja, aleluja. Gjatë saj meshe përveç njeteve të juve, pra jemi lutë edhe për shpirtin e numër Balabani që ka dhënë Diana, për shpirtin e prena Zefit në 25 vjetorin dhe saj që ka dhënë Lurdja, dhe për shpirtin e Palina Gjokaj për Vorfi që ka dhënë Zefit dhe familja, në 2 vjetorin e vdekës, pra para një kohë të shkurtës e kemi vërosur, dhe lusmi Zotin për ta që tjerë në jetën e pasusme. E kënomi edhe njerë kongën e radhës. Sot ne këndoj me brohori, aleluja. Nuk kemi pse të rrim në zi, aleluja. Se të ritmershëm na kaloj, aleluja. Dhe ditë gëzimi që agoj, aleluja.